welcome back to my channel. Jak jemi edhe sot këtu me të 12 një video pa pritur. Kështu që i patalun videot me të 10-in, me të 11-in, kurse me të 12-in po vazhdoj nesër me të 13-it, day before Holy Week. Kështu që për Easter. Kështu që të shohim sot koha shumë e keqe, e vrandë, kështu që është akoma natë, edhe unë e pëgjiraj tani pak si vonë, por edhe nuk ka nder tjetër. Kështu që do t'ju tregoj se çka do të bëjmë edhe sot, edhe të shohim si është mirë. Ja, dhe ku është i 12 sot, ku po thot edhe e premte, dhe është fjala jote është e vërteta. Në një artikull të botuar në revistën e New 28 korrikimi 1997 rreth në morale dhe rënjën e gazeta amerikane kjo ka një qka vetëm ja ku është i 12. Si që shie po bjen. Wow! Excuse me. Shiko se qëfar avrandësie dhe sa shiro porzit dhe shumë shiko e gjithë kjo shi që ka ra këtu edhe ujin këtu unë e fshiva me fshis dhe shiko se sa avrandë Gjithë kjo pjesa këtu. Shikoj një film këtu shumë interesant, nuk e di se me çka po bëhet fjalë, diçka kështu edhe e mora një mini croissant, të cilën po du me ngrënë këtu, edhe shiko se sa i mirë kështu. Tani është ora 3:20. Kështu që këtu e kom vendos qita. Shiko se sa bukur përren këtu dhe shiko i kom përzi, i kom vendos këtu. Tani këtu për dhe fantastike. Kurse qaropat e mia më janë logur tani nga shiu. Shiko se si janë bërë vetëm pakës. Edhe këtu duhet që t'i dishim këtu edhe për mi i kanë shiko se si më kanë bërë shiko nga qaropa sot nga të lakta ua shiko për shkak se shiko këtu është qull lakt dhe më kanë logë nga shiu dhe unë edhe këtu shiko kështu këtu për ata shtia dhe më kanë logë këmbët shiko edhe këtu shiko si të kanë shu këtu i qaropave këtu edhe këtu të shuim se si të t'ja bëjmë ku jam tani këtu shiko jashtë se sa është vërran edhe ka fillu me murmuru unë e pëha një keks qështu që i kemi bua Në morë për punë shura tra Kështë të shumë që të bëjmë Bëjë qyri që ta Në që të misja
Në zemjen e kom bërë shumë, për se ftaft, vrant. Okay. Ja ku kom vazhdu tani për Halloween, dekor edhe shiko se sa bukur sa mirë. Unë këtu e kena shumë nxemjen dhe është shumë nxehtë, kështu që unë këtu për pi vendosi që të nalt një herë edhe pastaj i gjes këtu me mshili edhe këtu, kurse këto që të edhe këto që të pe largoj, kështu që këtu pilot që të një herë për sunte. Shiko se si kam përfunduar këtu, kështu dhe i kom vendosur që të gjitha këtë një garland shumë e mirë këtë, shiko shumë e bukur, shumë e mirë, fantastike kështu, shiko si i kom vendosur edhe këtu me të zeza edhe këtu skeleti edhe përin shumë bukur kështu, të tregoj një herë pris largu se si përin fantastike, pastaj e kom vendosur qëto këtu bu, shiko, edhe kom vendos që ta, nuk e di si kom tregu ju. Shiko se sa bukur edhe kjo këtë, edhe shumë e mirë, fantastike të më thënë kjo për falë, dhe të me vendosa këtu, i largova ato gjana këtu, si dhe si ju tregova më heret këtu kështët, si dhe qëto, e kom vendosën të këtu Easter kështu dhe bukur po duket, akoma nuk ja kom vendosën me zip, se si ja kom vendosën qëto të zezat, edhe qëto, e kam ndryshu këto, apëshe e kom vendosë këto tamam për Halloween tani, vetëm i kemi akoma e këtu, edhe qëto e kom vendosë qëto, dhe shiko se sa bukur po duket, edhe kjo këtu, dhe më thonë për me shku me këto dyja. Na vetëm e kemi këto qëso, edhe këto e kemi qëso. Kështu që diçka change, nuk e di që të, jo pelu akuma këto për Easter, edhe që të nuk po di, i kam akuma një qështu të madhe, dhe nuk po di a me bu qështu të një të madhe këtu me largu qëto. Kështu që këtu nuk kom vendos pas qësoj lulles të zez, këtu të cilën e kom vendos këtu, edhe qështu. Video e shkurt, po simpatike, kështu që gjithë ju që pëlqeni videot e mia bëni like dhe bëni subscribe për të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alex TV. Kështu që pa pritë pa kujtu kjo video, dishta vetëm ju tregu se si ja kom fillu për Halloween, kurse në maj e kemi krejt shumicën, apo po të gjitha e kemi një ditë po, Happy Halloween 1, Happy Halloween 2, Happy Halloween 3, Happy Halloween 4, kështu që maj, kështu që do të kur të largojmë këto tani për Easter, do ta bëjmë për Halloween, si fall edhe Halloween edhe Halloween, kështu që kombinacion për Halloween, edhe është për herë të parë. Ndoshta do ta bëj Halloween Home Tour 2019 për herën e parë. Kështu që të shohim se si do të bëjmë, çka do të bëjmë, asnjë edhe për fall, Halloween e kështu me radhë. Tonk dhe shihemi tomorrow, po, edhe tomorrow kemi.